Femra në hopin, kërë e qënë, femra... Hajë, që në talë që ke përpërsëritët? Unë së përrejtë... Që ka tash komën e majtë, në fund, tash. A e kuptove, të e lëshu hopin në ropa... Në tokë ti ka qenë prej maherët, Albanëse këtu në të... Veç e ka ngrej komën. Fundë, do më thonë, asë në shpësho... Asë në se që e ka prej komën. Unë së pësho... Na, për kundër dëshirës tonë që kena dëshirë... Me qenë kjo penaltije dhe në tash na... Dhe pse futbolisti... Me thonë që kishëm pas një 11 metrë, që kishëm shënu një gol, me gjithë ato nga këto kënde, po nuk më mërë menja që kjo është penalti. Tash jashtë zonës, besoj që kishë mujtë me qenë ndërhyrje palijushme. Tash, në fillim, do më thonë kur po është, nëse jashtë zonë qatë moment. Po. Në ndryshet e pjesa tjetër, asë nuk përshat që po është. Po është gjatë vrapimit. Ma shumë mendoj që... Shikone, kur të shtynë topin broja, i deshë përkoha, edhe unë ma shumë mendoj që është deshë mu përcakë... Paul, mu dhanë para se me hy që këtu, maherët. Unë mendoj që me duër pak ja tërhik krohin, unë mendoj ma shumë kjo ishtë qilësu se penaltisë. Edhe Alban, tek reagimi i Mirlin Dokut? A e shë me vend, pa vend? Mirlin Doku me këto pu dojnë me tregu që është bashkë me komtaren dhe nuk i ka me të hatri që nuk është ftu për këto ndeshje dhe është i gatshëm në vazhdim sërish nga fusha të je për krajen, po nëse jo nga fusha mundohet të je për krajen nga aty ku është dhe është për të përshëndet një lojtari til që për krajsh shok të skuadrës i shfar të forme që mundet. Bashkë konkurentin e vetë e për kraj. Mirë, Mërgim? Si i pe faktikisht këto dy ndeshjet kombëtarës Shqipërisë. Po besoj që gjithë kanë qenë kogja entuziasme i po të fitu në atë euforinë, si do mësë pas kualifikimit në euro, edhe ndoshta një zhgënjim pak? Po, realisht është një zhgënjim i vogël, edhe natyrisht që janë humbje shqetësuese për shkak se tashmë dhe kampionati evropian finalit e kampionatit veç po afruen. Me gjitha, trajneri Silvinho ka paralajmëru në dy intervistat e ti para proke që do të atestoj, do më thonë, një grup të futbolisteve dhe do të bëjt disa ndryshime si në skema dhe si në përbërjet e futbolisteve që do t'jenë aty. Unë personalisht nuk jam shumë idhëtore asoj që me bo shumë levizje tek skuadra, do më thonë tash para veç se kur djetë që janë dhe vetëm dhe 3 mujë, do më thonë dere tek filimi kampionatit evropian dhe natyrisht është rrezikshme përshkak se e prishat komponimin e ekipit. Mendoj që ndoshta ka bo mirë përshkak që i ka ftu diso futbolist aty, për nuk e dosht pajtume me arsimin që tha që nuk është dosht që mësme qenë, për shambull Doku, i cili ka dhoni kontribut caktum, edhe ndoshta thjesht tjetë pjesë e lisës dhe tjetë pjesë e frimës. Hajde, kështu një pytje, cilin e kështu largu prej pjesë sulmuese? Po, unë nëse i kështu pos autoritetin, dhe më thonë e kështu largu Cikalleshin, dhe më thonë si pjesë e kësoj, përshkak se edhe nuk ka qenë fur... E dim kontributin e Cikalleshit? Po, fokti që e në kohën e fundit, si dhe mos